Pas 4 vite shëtim, Autoriteti Konkurencës ka arritur në konkluzionin se në tregun e hidrokarbureve në Shqipëri nuk ka konkurencë. Për rjedhoi, konsumatori shqiptar mbetet i penalizuar, edhe pse sipas këtij autoriteti nuk ka të dhëna konkrete se mes kompanive në treg ka marrëveshje bashkëpunimi, sërish mund të thuhet se tregu nuk është elastik në ndryshimet që duhet të reflektojë dhe se ka një shkallë të lartë për qëndrimi, duke e lënë atë në duart e pak individëve. Pas shqyrtimit të raportit hetimit thelluar dhe pretendimeve të palëve në seancat dëgjimore, rezultoi se gjatë periudhës objekt hetimi nuk u gjetën evidenca të mjaftueshme që të provonin marrëveshje të ndaluara apo abuzimi me dominancën kolektive midis ndërmarrjeve objekt hetimi. Hetimi realizuar nga autoriteti konkurrencës evidenton faktin se ekzistojnë halka të tepërta në strukturat e tregut që nuk i justifikojnë vlerën e shtuar nga importi, zonat e lira doganore, shitjet me shumicë, shitjet me pakicë, deri te konsumatori fundor, duke shkaktuar rritjen artificiale të kostove dhe një elasticitet të çmimit mesatarisht të ulët, kryesisht kur ulet çmimi në tregun ndërkombëtar. Në raportin e fundit, autoriteti vënë dukje se kërkohen përmirësime të këtij tregu me qëllim për të ndihmuar kontrollin e abuzimeve dhe ndalimin e këtij fenomeni, por bashkëfajtor në këtë situatë duket se është edhe vetëqeveria, që me ligje dhe me aktet në ligjore ka rënduar kostot ndaj autoriteti sugjeron disa rekomandime. Të rishikoj ligjin për përpunimin, transportimin dhe tregtimin e naftës, gazit dhe nënprodukteve të tyre, duke i krijuar mundësi ndërmarrjeve që operojnë në tregun e shitjes me shumicë të eurodizelit dhe benzinës. Të realizojë dhe shitjen me pakicë, duke eliminuar në këtë mënyrë hallkat e tepërta në zinxhirin e tregtimit, për të mundësuar uljen e kostove të pajustifikuara ekonomike në krahasim me vlerën e shtuar të produktit. Të ruajë identitetin e produktit dhe të konkurrojë nëpërmjet logos respektive tek shitjet me pakicë për të mundësuar nxitjen e konkurrencës efektive në këtë treg. Tregu i hidrokarbureve është më i diskutuari dhe më i akuzuari për abuzim në vend. Ky treg operon jo vetëm me çmime më të larta në rajon, por edhe në Europë, ndërkohë që nuk ka një reflektim real të uljes së çmimeve kur një fakt i tillë ndodh në tregun ndërkombëtar.